и ами кто сот против предидюр интереса ими туай, мы тем се надетот, да кто ху куишим, и у фальдероим пар интереса имин, аште группи дют, че понисет дрейти ранас, группе поикин, посуай ни масе маде консидерушме антарсис партиз доматике дегафир, por edhe të degve të tjera, si pas informacioneve që kam dhe jam në korent me ta, ka pjesmarje, do të ketë një pjesmarje shumë të madhe, për para se lisë partiz demokratike, do të doja, tiftoja antarët e partiz demokratike, Degafir, të Roskovecit, Patosit, Malakastës, Lushnjës, Divjakës, të vazhdojnë rrugën drejt Tiranës pa asnjë lloj problemi, pa u friksuar nga fjalët që nxjerrin her pas here në media për dhun apo për veprime të që dëmtojnë qytetarët. Absolutisht protesta e sotme e Partisë Demokratike është një protest masive, një protest festive ku do të jemi për paraselis Partisë Demokratike për të zbatuar vendimin e 11 dhjetorit të kuvendit, një vendim, vendimi numër 6 që ka shkarkuar Lulzim Bashën nga kryetar. Mendoj dhe shpresoj që Zoti Basha sot do të reflektoj dhe madje unë kam bërë ftesë Zotit Basha që të bashkohet me ne aty bashk, me demokratët që vinë nga gjitha rrethet e Shqipërisë dhe të vazhdojmë punën bashkarisht në komisionin e rithemelimit. Na është tash mësuar Zoti Basha do të jetë në selinë e Partisë Demokratike ku ka edhe agjendën e tij. Mendoni se kjo do ta pengoj protestën tuaj? Absolutisht jo, nuk e pengon protestën ton ose fillimin e punës të komisionit të rithemelimit. Komisioni i rithemelimit që ka dalë nga kuvendi 11 dhjetori do të filloj punë sot. Demokratët e shoqërojnë. Pra shoqërimi bëhet nga demokratët në ditën e parë të punës. Basha nuk është kryetar, Basha është deputet i Partisë Demokratike dhe si i tillë ai sot ose duhet të bashkohet me ne ose duhet të ikë nga zyra. Është shumë e thjeshtë situata dhe unë kam besim dhe shpresë që Basha do të bëjë një nga këto dyja dhe në zyrë nuk do të rri. Nëse nuk del nga zyra, çfarë mendon se? Le të rri në zyrë bashkë me ne, s'ka problem fare. Do komisioni i rithemelimit do të futet aty dhe ai të bëhet pjesë po deshin, do mund ta hedhin nën vot atje ta bashkojmë të jetë pjesë e komisionit si deputet i thjeshtë. Shkuarja drejt Tiranës po bëhet në mënyrë të organizuar me furgona, autobus apo me automjete private? Me automjete private janë më shumë, ka dhe furgona, ja po të shikonim te nuk është sekret për ta mbajtur, ka mikrobus 20 vendsh, 30 vendsh që janë vënë në dispozicion të antarësisë Partisë Demokratike, të drejtuesve të strukturave që i kanë vënë vetë drejtuesit e strukturave, kryetarët e grup seksioneve dhe sekretarët e grup seksioneve ja janë marrë me organizimin. Ata janë ata që kanë gjetur edhe mjetet private. Sa llogaritë numri i demokratëve fierakët që do të janë shumë. Mua s'm pëlqen asnjëherë të flasim me numra se asnjëherë nuk arrin të numërosh. Ju garantoj për një gjë që do të shikoni një masivitet të papar sot për para se lisë Partisë Demokratike në Tiranë. Janë me qindra ata që kanë ikur dje mbas dite. Janë me qindra ata që kanë ikur dje mbas dite dhe presin Tiranë. Janë me dhjetra dhe me qindra ata që po nisën sot. Paçi, juve si degë Partisë Demokratike keni marrë masa që mos ndodhi dhun të paktën nga anëtarët tuaj që mos u ushtrojnë dhun? Nuk i kemi të ndar anëtarët atje, janë anëtarët Partisë Demokratike që të gjithë si të Fierit, si të Mallakastrës, si të Korçës, si të Shkodrës, absolutisht nuk ka nevojë për orientime anëtarët e Partisë Demokratike drejtuesi strukturave që janë në krye të antarësisë, në krye të këtyre antarëve janë paraselisë Partisë Demokratike, nuk vënë për të ushtruar dhun, po vënë për të filluar punë, vënë për të filluar procesin e zgjedhor që do të vazhdojë deri në 22 mars. Pra është shumë e thjeshtë situata dhe mua më vjen keq që shpesh herë i jepet një emocion i tillë situatës se do të ketë dhun, se do të ketë veprime që janë në dëm të shëndetin kryetarëve. Absolutisht. Nëse nuk do t'ju lejojnë që të futeni në selinë e Partisë Demokratike për të filluar punë, ashtu siç thonë ju, çfarë do të bëni? Nuk ka shans që të na ndalojë njerëz se s'ka kush na ndaloj. Pyetje që sinqerisht nuk e di se çfarë përgjigje mund të marr. Kush do të na ndaloj që të vemi të fillojmë punë? Kush u ndalon juve që të veni te studiot tuaja për të filluar punë? A ndalon njerëz për të vajtur te studioja jote për punë? Nuk ndalon njerëz se s'ka kush ndaloj. Ne kush do të na ndaloj për të vajtur te shtëpia jon, tek puna jon? S'ka kush të ndaloj, pra vemi, jemi të zot e shtëpisë, që vemi, antarësia e Partisë Demokratike, deputet Partisë Demokratike, drejtues të strukturave të Partisë Demokratike, nga të gjitha degët, atëre ka kush mund të ndaloj një person i vetëm, një deputet, që ka emrin Lulzim Basha, nuk mundet
që të ndaloj gjithë antarësinë për të filluar punë. Ka që shumë e thjeshtë situata.